Përshëndetje, unë jam Albiona, vim nga qyteti i Sarandës, jam studente këtu në Tiranë. Përshëndetje, unë jam Silvia Kondi, më pëlqejnë shumë kërcimet dhe koreografit. Vazhdoj shkollën për biologji të shkencat, jam gati sot për të realizuar një ndërëndrat e mija që nuk kam pasur mundësi që ta realizoj. Që e vogël, kam parë video në YouTube dhe mundohesha që të mësoja kërcimet e tyre. Albiona dhe Cindy kanë një pasion të përbashkët. Ato vinë të dyja nga shkollime të ndryshme, por kërcimi dhe koreografia kanë vazhduar të ecin me to si një ëndër në sirtar. Albiona studion për biologe, por ajo gjithmonë ka pasur një tjetër dëshirë, kërcimin. Sot për një ditë ato do të provojnë këtë profesion. Baleti dhe koreografia është ëndra ime. Ajo kam mbetur në sirtar dhe tani un jam gati që ta provoj këtë profesion për një ditë, pasi nuk ka pasur mundësi që un ta vazhdoj. Dhe sot vendos të realizohet. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, si jemi ju pak? Mirëserdhe. Albiona. Unë jam Albiona, kam mbaruar për biologji. Baletin e kam pas gjithmonë pasion, në përgjithësi jam më shumë e kam ndjekur nga YouTube-i, nga videot dhe nga këto rrjete sociale. Më përpara, në përgjithësi vetëm para pasqyrës duke i ndjekur, domethënë hap pas hapi. Atëherë tani mendoj të ta jap një mundësi? Je dakord, të pëlqen? Nuk e di, unë ndjem shumë mirë tani, madje jam pak sa emocionuar që jam në një situatë të tillë. Mirë, që jam dakord se fillim është gjithmonë i vështirë, pas sigurisht janë të mëdhaja. Pastaj është pjesa ime që unë jam tek pjesa amatore, nuk jam tek pjesa që është... E kuptoj, e kuptoj. Edhe pse kam marrë biologji, pasioni i saj duke i dukshëm në sytë që shkëlqenin, kështu që me do t'japim një mundësi dhe të trajnoj, pastaj me mënyrën time moderne, që është teknikë e veçantë dhe partër, kështu që besoj do të arrijm më së miri, por do mbetet për të parë. He, Albiona, ja dhe uniforma, besoj që sot nuk do më shkënjesh dhe shpresoj që të kënaqemi. Të marrë një maksimale sot. Koreografia është një deg shumë e vështirë, disave mund të duket e lehtë sepse thonë është thjesht një kërcim me çfarë bëri edhe 2-3 hapa dhe opa, por që koreografia është shumë e gjatë, ka brenda një teknik, ka brenda lidhjen e hapave me zgjuarësi, që do të thotë që nuk është e lehtë. Dhe un kam kaluar disa vajza dhe djem që duan të mësojnë artin e koreografisë dhe t'japin mësim, por që nuk është kaq e thjeshtë, sepse kanë mbaruar dhe shkollën e baletit dhe ende nuk mund të japin mësim sepse mësimi është një pedagogji më vete. Që do të thotë, të jesh pedagog duhet të jetë një dhunti e lindur në radhë të parë dhe më pas të arsimohesh për këtë gjë. Un kam 7 vjet që bëj mësim në balet. Dhe nuk është kaq e thjeshtë të merresh me brezat e vegjël, ti edukosh dhe ti drejtosh rreth artit të baletit në atë të duhurin. Nuk është balet të kërcesh në për lokale apo në për disco. Balet është të japësh mësim, është të krijosh koreografi, është të kërcesh. Ti je balerin, prima balerin apo dhe qoftë pjesë e një grupi. Shpresoj që brezat e arshëm të jenë të aftë, të jenë të lumtur për të bërë pjesë e baletit dhe koreografisë. Tere do provojmë pak bashkë 5 pozicionet e baletit dhe më pas do të shikoj si do të i përfundosh bashkë me fëmijët. Jemi dakord? Bravo! Fillojmë! Pozicioni parë me plie. 1, 2, trupi drejt, 3, 4, qojmë i majtë gishtave, roleve, 5, 6, 7, 8, pozicioni 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, qarë është tani? I 4-ti, bravo! I 4-ti, këmbët e shtrira fort, trupi drejt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, po tani? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Si fillim, nuk e di, po më duket sikur u përshtata dhe ndoshta është nga pasioni që kam për kërcimin dhe tani kam qef që unë të bëj diçka timen.
Si fillim, bëjmë pak muskuj këmbësh, e cila ti tërheqim këmbët dhe ti nxefim muskujt. Me këmbët e tërhequra me padjom. 1 2 3. Kape këmbën, tërhiqe. Fort, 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 fort. Bravo. Këmba tjetër. 1 2 3. Kape këmbën, tërhiqe. Bravo. Tani e njëjta gjë po me të dyja këmbët. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bravo. Palosim përpara prap. Duart bukur lart. Palosemi përpara. Çohemi. Padjom i bukur. Sa padjom të bukur pas kan? Çohemi. Palosemi përpara. Çohemi. Palosemi përpara. Tërhiqemi fort. Edhe qafa e tërhequr. Shumë bukur. Wow, po çuditem, një vajzë ka mbaruar biologjinë dhe ka kaq shumë informacion të lëvizjeve të baletit, unazën, padjomin, muskujt e këmbëve. Bravo. Në një klasë me këtë grupmosh 5-6 vjeç nuk është e nevojshme vetëm të kërcejmë, por të ndërthurim mësimin me argëtimin, që do të thotë lëvizjet e baletit të ndërthuren me anë të lojrave. Kjo është një gjë që unë e praktikoj prej kohësh në akademinë time dhe do shikojmë Albionën sa do të përgjigjet kësaj teknike. Do të llojemi bukur. Maj të gishtave. Qëndro. Pase. Do të llo. Pase. Do të llo. Këma tjetër, pase. Drejtja. Bravo, sa bukur? Shumë mirë. Çohemi në këmbë. Gati kërcimi tjetër? Atëherë fëmijë, si thoni, sikur të bëjmë një kërcim. Atëherë një ditë në këtë profesion ishte fantastike, nuk e di që mund të them, dashuria që kanë fëmijët, ana estetike, profesionalizmi i tyre, këta din të falin shumë dashuri, din të ta bëjnë ditën shumë të bukur, janë dhe profesionistë të vërtet, janë të vegjël, janë të dashur, janë të mirë. E ndosha me vëmendje mënyrën se si Albiona u përshtat në këtë orë mësimi dhe më pëlqeu shumë, ishte një vajzë që kishte shumë dëshirë, u përshtat, ka brumë bendoj që mund të zhvillohet edhe më tej nga ana profesionale. Besoj që mund t'ja bëjmë ndër realitet, ta bëjmë pjesë të stafit në vazhdimsi me trajnimin që duhet të marr dhe ta punsojmë. Është shumë e mirëpritur. Albiona? Ua, jam shumë e lumtur që jam pjesë e kësaj. Ju premtoj që nuk do t'ju zgënjej, nuk di çfarë t'ju them më tepër. Ju di se do të bëj dhe zotë puna që unë dua. Koreografia, besoj të jetë pjesë e dëstonde. Po, po, pa tjetër. Sukcese, do të mbretosh, do të trajnohet fort apo jo? Po, të premtoj. Bravo. Përshëndetje, unë jam Silvia Kondi,
Më pëlqejnë shumë kërcimet dhe koreografitë. Që e vogël, kam parë video në YouTube dhe mundohesha që të mësoja kërcimet e tyre. Dhe tani, kam dëshirë të provoj një ditë pune në Akademinë e Kërcimit. Përshëndetje. Ju lutem më thoni në lidhje me eksperiencat që keni. Jam vetëm 18 vjeç dhe nuk kam punuar ndonjëherë përpara, por që kam kërcyer duke parë video në YouTube. E kam shumë pasion kërcimin dhe nuk do doja që të ngelej vetëm pasion për të kthyer në një profesion. Ne na pëlqejnë shumë të rinj, të cilët e kanë pasion kërcimin dhe mundohemi me mundësitë tona që t'i mbështesim sa më shumë. Do ishim shumë të lumtur nëse do të kishim pjesë të stafit ton. Regina, vjen pak të lutem? Vajza është e interesuar për të punuar pranë nesh, e ka shumë pasion kërcimin, por që nuk është se ka pas në një eksperiencë më përpara. Po, po, pëlqen? Pëlqen shumë. Do ta provosh njëherë sot rolin e mësuese? Pse jo? Mirë, po. Fillimisht të veshin uniformën. Tjetër. Fëmi, jemi gati ta shikojmë mësuesen e re sot? Po. Jam e lumtur që sërish në akademinë time po vinë të rinj për të punësuar në pjesën e baletit dhe koreografisë. Do thotë që dëshira dhe pasioni për kërcimin është rritur në vazhdim dhe jam e lumtur ta shikojmë njerë Silvia si do reagojë me fëmijët, nëse do kemi rezultat pozitiv apo jo. Gati? Pase. Pase. Plie. Oh, Silvia, u bërë gati. Hajde. Ka ardhur një mësuese e re sot? Bravo, bravo! Më të fëdoj me diçka, Silvia, dhe të shikojmë qa nivelli e. Gati? Plie, pase, plie, sute një. Mirë, këmba tjetër. Pase, plie, pase, plie, sute një. Bravo, shëndro. Shëndet, një, dy, shumë bukur, po në një kërcim? Provën një kërcim? Ti mund më ndije kësh mua dhe të da shikojmë dheri sa më të arish. Regu? Në regu? Mi, jemi gati? Hajde, Silvia. Kapemi dorë për dore. Qëndrojmë?
Përdore. Tani, do të dërzoj klasën, do të shikoj çfarë mund të bësh në një orë mësimi. Ma që informacion sa ke, ma sa ti di, ke parë në YouTube, do të lë klasën dhe shikojmë çfarë rezultati do kesh. Fëmi, jemi gati? Drupin drejt, këmbët me pat djom, lutur. E zgjasim qafën lart. Këmbët me pat djom, e losemi për para. Bravo! Halosemi dhe njerë për para. Unë asë në dini ta bëni ju? Do bëj një herë. Jam shumë e lumtur që jam vetëm 18 vjeç dhe mundam mundësia që të jap mësim në një akademi baleti. Dhe bëj të pamundur që të fitoj këtë vend pune. Unë jam princesh Regina, kam një kuror në kokë dhe gjithmonë e vendos këtu. Pra, kurora ime duhet të dali poshtë thëmbëve. Kjo që të regon që ne mund të bëjmë një stretching shumë të madhë në balet. Mirë, dhe da provojmë, mund të themi me ratë. E fillon, Silvia. Unë jam princesh Silvia, kam një kuror në kokë dhe gjithmonë e vendosë këtu. Bravo, Emma! Shumë mirë, Alea! Duhet të mbajmë pak qetësi! Duhet të drejtojmë këmbët! Bravo! Silvia, si quhet ajo shtrirja e gishtave? Padion. Padion, bravo, të lutem. Cohemi pak në këmbë. Aty ku jemi, do bëjmë një lojë me dhelprën. Besoj dhe mundemi të japim dhe një mundësi Silvias, për shkak të dëshirës që ka dhe si një vajzë e vogël, që të japim dhe një mundësi ndërveprimi me fëmijët, pasi me Ajsa Pash nuk ishte ende e gatshme, pati një lloj ndrojtje ndërmjet fëmijëve dhe saj, ishte një lloj distance, kështu që besoj të japim një mundësi nëpërmjet lojrave që unë organizoj me fëmijët për që ata të përshtaten sa më mirë dhe t'i duan ushtrimet e baletit. Doesn't cry, and he's gonna love, and he's gonna love.
E ndoqa Silvian me shumë vëmendje, është e dukshme që nuk ka njohuri të thella teknike të baletit, por që duket dukshëm ndjeshmëria që ka me fëmijët, është vajzë qetë, besoj se me shumë trajnim, të pak të një muaj pa tjetër, besoj që mund të arrim diçka, por kjo do jetë në vazhdimësi, në vijimësi, nëse dhe dëshira e saj do jetë akoma e qëndrushme, sepse është ende 18 vjeç, por që është për të vlerësuar guximi që erdhi deri këtu për të kërkuar një vend pune. Fëmia, ju pëlqeu mësuesja Silvia sot? Çfarë pëlqeu, Delfra? Duke marrë shkas nga mosha e saj, është e dukshme që akoma dhe ende nuk është gati për një punë të rregullt siç duhet të jetë, por mendoj që gatshmëria e saj është e dukshme, ka një ndjeshmëri me fëmijët, pavarësisht se nuk e ndërlidh dot sepse mosha ka pjesën e saj, por besoj që duke i dhënë një muaj provë dhe duke asistuar gjatë kohës së mësimit me mua, besoj që do përgatitet shumë shpejt dhe do jetë e aftë për një punë sa më të rregullt dhe të kënaqshme si për fëmijët, si për prindrit. Silvia! Hajde. Ishtë shumë e mire e voçkel. Por tani, vendimi është jo negativ. Tani, unë mendoj që ti mund të kesh një mundësi shumë të mirë, vetëm nëse premton që do punosh fort, do më ndjekësh me shumë vëmendje, do trajnosh një muaj pa mungesa, një disiplinë siç duhet në balet, disiplinë ushtarake, dhe të japësh rezultatin më të mirë, sepse tani e ndjen herët, e ndjen dhe vetë që ende nuk je gati për ta menaxhuar një mësimi vetëm, kështu që besoj nëse ti vërtet e dëshiron këtë dhe e ndërron me shpirt, do ta realizosh, po duke punuar shumë fort. Ma premton? Ta premtoj. Kisha thurur shumë ëndra në kokën time, se do t'ja haria me njëherë, por ishte shumë e vështirë të merresh me fëmijë. Gjithsesi, unë do të punoj që të arrij ëndrën time. Falenderoj shumë zyshërgjinën që më dha mundësinë të jem pranë saj dhe do t'i përkushtohem shumë që mos ta zhgënjej atë asnjëherë. Dhe dua që të arrij qëllimin tim. Zotë puna që unë dua. Koreografia, besoj të jetë pjesë e jetës tënde. Po, patjetër. Presa, do të mbretosh të trajnohet fort apo jo? Po, të premtoj, bravo.